Ibn Qayyim el-Gjauzije, djetari i madh i muslimanëve, thot në një prej librave të tij, Allahu Gjellë Gjellalu në surën e Furkan ajeti 30, na e ka sjell një ajet ku pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam është ankuar te Zoti vet te bareke ve teala. Wa qala ar-rasulu ya rabbi in qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Tha i dërguari, thot Zoti jon te bareke ve teala surën e Furkan, tha i dërguari Muhammed alaihi salatu wassalam, o Zoti jem, populli jem, Kur'ani çka ma ke zbrit e kanë braktis, e kanë lënë anash, ja kanë këthi shpinën, me hgjur i braktis, i lënë prej dore, nuk merët me ta, ka kalun diçka tjetër. E i Ibn Qayyim el-Gjauzije, për mës në menu na që kjo vlen veç për qafira, veç për ata të cilat nuk e besojnë, thot se braktisja e Kur'ani të 5 kategori, 5 lojet braktisët Kur'ani të kemi. E ta shune edhe ti me këshyrë të cëlla për eksajna jena. Kategoria e parë, thot Ibn Qayyim el-Gjauzije, hegjru sema'ihi wal imani bihi wal izgai i lejhi. Kategoria e parë në marë vlem për qafirat, që asë nuk dojnë meni, e asë që i kushtojnë kujdes, e asë që i besojnë ta. Kjo kategoria e parë, me e liga që egziston, se beson Kur'ani, nuk e beson, thot kjo është asaltirul e ualin, të janë legenda. Apo plët pëtërë që mundohen mu majt pak ma intelektual, thojnë e ka shkujt Muhammedi sallallahu aleyhi sallam. Nuk e ka shkujt Muhammedi aleyhi sallallahu aleyhi sallam. Nuk e ka shkrujt, se s'ka dit me shkrujt aj. Allahu Gjellë Gjellalu dhët se ti o Muhammed as një arës ke shkujt me liber. Vëla të khuttu hu bjeminik, kur e djathë të jotës ka kap laps, që që ka shkujt vetë. Por kjo libra i zbit për Allahu sallallahu Gjellë Gjellalu. Andaj, kategoria e pare braktisës Kur'anit o mësë përbesun ta hiq, me urrejt ata, mësë me janu veshin hiq, këtë janë gjafiran. E Allahu Gjellë Gjellalu ka të regu plot a jetët qka ju përket këtëre. Edhe na pishohëm i vazhdimi që shpëdalin, pa e shajnë Kur'anin, jo veç shtu, drejt për drejt për shajnë Allahu Gjellë Gjellalu, e shajnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, me fjalë që vallahi, vallahi jam marrë mi kalzu në khutbe, qka thonjë për Allahun dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe na, Allah musliman mirëmi në mezveti, Allah na së në ti da hesapët në mezveti, ata na e shajnë Zotin ton Gjellë Gjellalu, dhe neve nuk na lëviz da marri fare. E lushme në Allahu, që Allahu ti mbush zemra tona iman. Nëse s'ka iman ta, Allahu ti mush me iman. S'ka ma turp se me dal të Zoti Gjellë Gjellalu. Neve në shahat Allahu dhe pejgamberi alayhi salatu wassalam, e na mirëmi në mezveti. Kjo braktisja e parë, braktisja e dytë, thot Ibn Qayyim el-Gjauzije, braktisja e dytë është që me braktis punën me Kur'an, edhe nëse beson ta. Sikur që i shohim plot për njerëzve që deklarohen musliman, po thot Kur'ani ja libri jon, qysh jo, na musliman jena, edhe mosani me që ta përfundon. A i beson Kur'anit, po vla thot i besoj. Qka ka dhe në atë Kur'an, nuk e di. Me apru një ajet Kur'anit, thot ku e more vla këta shumeran. Pa nuk shkrun në Kur'an mi falë pesko. A nuk shkrun në Kur'an me agjuru Ramazanin. A nuk shkrun në Kur'an me bo haqë. A nuk shkrun në Kur'an me nalë haramët, po. A thot u në kështu se di. E kur të vjenet e farzi dhe harami, na thojna, jo këtë Kur'an. Na kujtu matë Kur'anin veç për mu lafdruhe. A Kur'an bërë me i mi falë 5 vakë? Jo, kësi Kur'ani, jo. Kjo e ekstremizëm. Su një falë, në thotë 5 vakë. E qëfar Kur'ani po do Allah? Kur'ani në cilin e devijuan si Injili dhe Tevrati, qka dujnë vetë me shkrujt? Qka dujnë vetë me shkrujt? Je këtu bu në bi ejdihim, e shkrujt me dur të veta? Apo? E kjo është braktisja e dytë. Kur ti e gjenë plot për njerëz dhe thotë, unë i besoj Kur'anit. A unë mësë në gazosh a komrejna. E qëfar besimi jo ki? Andaj dhe të Ibn Qayyim el-Gjauzije, kjo hinë ankesën e pejgamberit sa sellem. A ju anku të Allah dhe piktu në njerëzve, o zot, kap njerëz të cilët thonjë, po ne e kena besue, a ma sun punojna me ta. E tash, a jena na piqetinë ajo, sa jetë na vend munim piqetinë. Si ta shohë nësis na e ka thonë zoti, na munon. Sa jetë të shumë ta.
dhe mos flasmi për dek, po diçka baz. Baz, thir hayya ala salat. Kur thoi hayya ala salat, muezini, se ka shpik muezini atë fjalë, e ka morë për Kur'anit. Kur ti si përgjigjesh atina, kur thire, si ki përgjigjë Allahu Xhelle Xhelalu. Kjo është braktisja e dytë. Braktisja e tretë, thot Ibn Qayyim el-Jauziye. Braktisja e tretë është hejru tahkimihi wa tahakum ilayhi fi usul ad-din wa furu'i. Thot braktisja e tretë është mos më e morr Kur'anin për gjykat dhe mos më kthi problemet tua të bazës fejes edhe degës fejes te Kur'ani. Apo sot na kur kena probleme, çfarë lloj probleme? Çka haram dhe halal? Piku e morna. E marim për Kur'anit, e marim për dikun tjetër. Dhe e kini pa njërëzit që shënë su me dhanë, kur o do një ligjë administrativ, apo ligjë i shtetit, thotë jo, kjo ndëlohet. A, thotë, ka ligjë për këtë punë. Edhe kur të taka, mos folna për atë shtetet e forta. Këta tonë ku shkojnë atje, kur në vinë, a, thotë, a gje, punon ligjë, vla. Qa punon ligjë? Cili ligjë punon? Ato që i pinë rakijit dhitën, që i bojnë zinajit dhitën, që i ruin qenë gjithë ditën, ti na ka zonë neve sa që pas ka liqë, e ku të vjene të Kurani, a, thot, jo, për Kurani, se di ju në kështu, sa e prejme, thot, a kjo puna, këto janë fjallët të cilat, ne i dëgjojnë prej njerëzve, thot, i mën ka i me ljozije, me e braktis Kurani, do me than, në ligjët e Allahu ti mu smukthit e aj. Allah e ka po haram kamatën, a i thot, po ama shtetje lejon, po Allahu e ndalon, Allahu qëllë qëllalu e ndalon. E thanë djetarët, aj ligji Allahut që zëmbrohët me shtet, mbrohët me kader. Ne edhim se shtetet e muslimanve ka ra, me osmanlizmin ka ra, edhe abaside krejt. Mirë po, është një sekret i Kurani që ti dush me edit. Nëse sënë të nalë dikush me thanë, mosë kjo në haram, ta kanë lejue, dë godet Allah me kader. Ti shlën 100 depresione se di vetën kryen ku e kije. Edhe në thu, ka ardhëm be këto? A lujtë e ti? A thave unë e pish ka du, hash ka du, hash ka dush. E pas të jalloj qëmë prej smundjeve, as psikolog, e as kur kushtë në bjen fije shka kije. Andaj, a i shumë i sa smundje janë për hap, sa depresioni janë për hap, sa e liga janë për hap, për qëfar? Se e kanë lanë njërzit librin Allahu Gjile Gjelale. Andaj, braktisja e treta, mës me morë ligjin e Zotit. Me thonë ligjë Allah, në të nejën rafë, sa që? Anda kena ligjë tjera. Kjo është turpi madhë, dhe jaunë nësë Allahu të bare kjo e tjala, për neve. E katërta, braktisja e meditimit dhe përsiatjes dhe vërojtimit të Kur'anit. Me ta qurti një liber, një letër që shtëti për kajim e gjëzije, një i dashmijot. Edhe, ta ka qurti dashmijot, por a i dashmijot ta ka shkrujt me një gjushka të sënë të kuptue. A nuk i kishë që thonë dikujna, lecëma veç këtë letër. A e kini pa njëzit kër e dojnë, di kanë një ka shkujt mesaj 500 herë le zonë. Shire dhe thotë, shab ka shkujt. Mos falë, mos lasin për këto që janë në, të hyrë në dashnija. 500 herë në ditë i thotë të duas, të duas, të duas, të duas. Edhe zbahët, nuk i bahët bajat. Nuk i bahët bajat. Ti ka mundësi ti herësisë një shlën, a ju ka dashënun ta. Po nuk ka problem. Po e ti ka problemi. Se na Kur'anin Allahu Gjile Gjelal nuk e lexojna. Nuk i lexojna. Osman ibn Affani radhiyallahu an e lexoi te Kur'anin, e merrte mushafin edhe puthte. E dhan te kelamu rabbi, fjala Zotit tem. Kur e ke morrë me bash kështu? Kur e ke dash një herë Kur'anin, edhe mi than dikujt, çka ka thënë be Zoti jon kët Kur'an? Çka thot ta meditoj një herë në fjalët Allahu xhele xhelalu? Çka ka dash me më thon mu Zoti jam? Kur thot Allahu xhele xhelalu ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. O insan, çka po të ban ti me të mashtru kundër Allah? Kush është më i mirë se Allah? Kush është më i mirë se Allah? Vallahi na nuk e kena hub udhën. E kena lanë më të mirin për më të ligun. Sikur bitë e Israilit, ju qoj Allah i mish plumbi edhe mjalt. Ata i thanë Musait, udi ulena rabbek, ju khrij lena mimma tumbitul ardu min bakaliha. Lutë Allahin në boje toka, qep edhe grosh, se se në mësuna me mjajt. E në me qëka e në mësue? Wallahi, 5 saat i galena në qajtore, pas taj gjysore Kurani së një kushtojna. Allah në lusme Allah në mbuloje të metat,
Në mbaje më këthit e libri tina, ja Rabbel Alemin. Kjo është praktisja e katërt, kur ne nuk e meditojmë, asë që i mnojnë menën bile, a vallahi dhe vallahi, me ta quti një letër, edhe me thonë, nduket janë do pare për ty, atë ti ka quti kush. Qish mu i minzirë, thot? A e dipe, thot, dikush qish mu i minzirë? Me ta pruti një dënim të vogël, a e dipe dhe një njeri që ka me të kapërci këta? A e disa dënimi ka arë në Kur'an, ti kur, na kur që kina qutur, o, zot, falem se më rogë dënimi. Nuk i kina lutë Allahun Gjellë Gjellalu. Dhe e fundit, thot i përnkajim e lëgjëzije, braktisja e fundit e Kur'anit është hegjuru listishfa i vë të dawi bihi pi gjemi i emradil kulubi vë edua i ha fe jetë lubu shifa eda i himi gajrihi. Thot i përnkajim e lëgjëzije. Dhe e fundit me braktis Kur'anin do më thanë, mos me lip ilacin me kur, të Kur'anin. Mos me ushëru me Kur'an. Mos me ushëru zemrën me Kur'an. Edhe trupin me Kur'an. Po e lip në ilacin dikun tjetër. A ilacin nuk funksionon edhe a i shka ambarnatore pa izën e Allahit. A nuk funksionon edhe pa... Kush do që mendon që hapin qka e pi funksionon pa i dhan izën e Allahit, a i del pifeje. Kush do që e pi analginin, e aspirinin, e paracetamolin, edhe thot ki funksionon edhe Allah i mës me dasht, a i nuk pa musliman. E mirë, qka thu për librin Allahu Gjellë Gjellalu, që Allahu Gjellë Gjellalu ka zbit Kur'anin dhe ka dhanë për këtë libër, fihi shife, në ta ka shërim, ajo shërim, kjo ilaç për zemra, kure ke morë njerë mu dhanë të mshnosh Allahu me këtë libër, pi shumë smujeve që ka na i kena, shumë smujeve, duke filluar nga mohimi, e shirku, e gjunahit, e hasedi, e ngushtimi gjoksit, e urrejtja, e tjerë, e tjerë, e shkelja hakit, të këtë smuje janë. Ani pëse na i nëzirë në kalëp e tjera, thot i bënkajim e lëgjëzije, këtë këto pes braktisje, hinë të fjallë Allahu të barëke vë tjala, e kalë rësullu ja Rabbi, inë kaumit të këdhu hadhe lë Kur'anë me hgjura, këtë këto pes loje të braktisjes, hinë të fjallë a Zotë i Gjellë Gjellalu, ku thapin nga mëri jonë, sallallahu aleyhi sallem, o Zotë jem, popli jem, Kur'anin e kalon anash, andoj mës talon e Kur'anin anash, para se ata me na djek, mos ta djek në na vetë, duke mos e ledzu, e duke mos mësu, e duke mos punu me librin Allahu të bare kjo vëtjala, e lusmi Allahu në gjellë vala që Zotë jonë të bare kjo vëtjala, ta mbush zemrën tonë me dashni për Kur'anin, ti ban e vlatë tonë ta dojnë Kur'anin, ti ban bia tona të adojnë Kur'anin, ti ban shpia tona që lezohet në ta Kur'an, që lezohet fjale e Zotit të madhnishëm, e lusmi Allahun të bare kjo e tala që Zotit janë Gjellë Gjellalu, kushdo që ka trillime dhe qëllime të këqia kundër Kur'anit, Allahu ta ban i bret për këtë njerëzimin, e lusmi Allahun të bare kjo e tala që Zotit janë Gjellë Gjellalu, ti ndryqon mendjet tona me Kur'an, ti ndryqon trupat tonë me Kur'an, ti ndryqon shpirtat tonë me Kur'an, na ban Allahu Gjellë Gjellalu i thartë të Kur'anit, besimtar në Kur'anin, na ban Allahu Kur'anin ndërmjetës ditën e gjykimit nga azapi Allahu te bareke ve teala. E lutemi Allahu Gjellë Gjellalu që Zoti on te bareke ve teala na ban prej atyre të cilët e lexojnë Kur'anin natë ditë. E dojnë Kur'anin natë ditë derisa të dorëzojë shpirtin Allahu te bareke ve teala.